plus i atyre marveshjeve. E kemi diskutuar shumë herë. Kjo fakti që s'ka zgjidhje tjetër prej këtyne, pastaj e ka rrjedh logjike që çdo konflikt që ndodh në veri qën uj në zbatimin sa ma të shpejt të këtyne marveshjeve. Fatkecisht për Kosovën. Ka pas zgjidhje tjetër, kryeministri Kurti, ka pas zgjidhje tjetër. Ka pas zgjidhje tjetër. Kryeministri Kurti edhe këtë herë ka mujt me pas zgjidhje tjetër. Se në një qësi situatë tillë, nëse një kryeministër me të vërtet dënë me zgjidhë një herë mirë problemin me Serbinë dhe me u pavarësu një herë mirë pe Serbisë, do të veprojte kështu në momentin që ka ndodhur, për shembull ngjarja e fundit, do të dilte me një deklaratë ku thotë unë tërhiqem nga asociacioni, sepse kjo nuk po duket që është zgjidhje afatgjatë që e zgjidh problemin e Kosovës. Dhe çka do të prodhonte kjo? Çka do të prodhonte kjo? Largim kësaj qeverie që sill një qeveri tjetër. Po qeverisë të PSD-ja do ta nxjerrte qysh tash kartën e ripërcaktimit kufive. Si një zgjidhje e cila i merë parasysh vullnetin e shqiptarve në Luginë Preshevës dhe cërve në veri, dhe në bazë vullneteve të qytetarve, të zbohet një zgjidhje e cila një herë mirë e kryn punën me Serbin, e siguron njohjen prej Serbis, dhe e liron krejt Balkanin me bo ecje për para drejt zhvillimit. Shumë për kytje që janë ngrit nëse e liron Balkanin, sepse probleme me pakicat nuk ka veç Kosova. Mirë, veç problemi kryesor i Ballkanit për momentin është Kosova, deri dikon edhe